Ministre e Mbrojtjes ndaj kësaj zone të Europës, Ballkanit Perëndimor, është theksuar edhe më shumë dhe është bërë edhe më e prekshme me drejtimin e Komisionit. Ne jemi shumë të vetëdijshëm që faljush personalisht ne kemi pasur një mbështetje edhe më të madhe se ç'do ta kishim normalisht pas tërmetit katastrofik të pak viteve më parë. Ashtu si kundër jemi shumë të vetëdijshëm që edhe në këtë situatë kaq të vështirë për të gjithë, jo vetëm për ne, përsëri falqasjes së Komisionit ndaj Ballkanit Perëndimor dhe falqasjes tuaj personalisht, përsëri ne nuk jemi vetëm. Kështu që unë dua ta falenderoj shumë presidenten për këtë ndalesë në Tiranë. Kemi qenë së bashku për të parë punimet e kurudhës së re, më në fund, në këtë rast jo për shkak të burokracisë së Komisionit, por për shkak të një burokracie tjetër asaj të Bankës Europiane për Investim dhe Zhvillim. Projekti ka nisur shumë më vonë se sa parashikimi, por jemi në kushte kur mund të themi se në pranverën e vitit 2024 do të kemi aksin e kurudhor Tiranë-Durrës dhe Tiranë-Durrës-Rinas-Durrës-Tiranë. Nga ana tjetër, sigurisht që takimi i sotëm ka një vlerë të veçantë për shkak se presidentja na ka informuar për gjithë situatën financiare në kushtet e një lufte që bombat edhe plagët i ka në Ukrainë, por pasojat e cilës ndjehen në të gjithë Europën, përfshirë edhe ne këtu në Shqipëri, në çmimet stratosferike të tregut të energjisë dhe në inflacionin që ka prekur të gjithë pa përjashtim. Unë informova presidenten për qasjen tonë, për vendosmërinë tonë që ne të vazhdojmë të mbështesim me të gjitha mënyrat familjet dhe biznesin e vogël për të mos e prekur çmimin e energjisë elektrike, gjë që do të thotë një peshë e konsiderueshme për buxhetin e shtetit, por sipas nesh një peshë sidoqoftë e arsyeshme. Dhe nga ana tjetër kemi folur pak, po do të takohemi përsëri më vonë, edhe për një ngjarje të jashtëzakonshme për Shqipërinë e para në histori në 6 dhjetor, kur në Tiranë do të kemi summitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor dhe të gjithë liderët Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor do të vinë në Tiranë për këtë summit. Tirana u bë në mënyrën më mbreslënse për i të vërtetës skena një finale europiane në futboll në fund gjysmës parë të vitit, dhe tani bëhet skena e një ngjarje politike europiane të dorës parë në fund të gjysmës dytë vitit. Në këtë aspekt janë dy ngjarje të cilat deri vetëm pak vite më parë askush nuk mund t'i imagjinonte, jo më pastaj që t'i jetojmë, kështu që e falenderova
presidenten edhe për këtë, sepse jam I bindur që në zgjedhjet e mundshme, edhe pse nuk ka për ta pranuar dhe s'mund ma pranoj as mua, por ka bërë avokatinë e Tiranës. Faleminderit. Thank you very much, dear Prime Minister, dear Eddie. It's very good to be back here in Tirana. So much has happened since I visited it's just a year ago, I think, that I came last time to Tirana. So in July, you started the accession negotiations with the European Union, and I was very glad to be with you in this historic moment. It was a touching moment, a very special moment. But let me repeat what I said at that time. It is your success. It is the success or the result of many, many years of hard work done by Albania and the Albanian people. So years of patience too. I remember that, of course, vividly. And you remained to have a very strong focus on the European path, on the process, and therefore this pays off now with the accession negotiations. You have showed time and again your commitment to the values of the European Union. You are fully aligned with the European Union's response to Russia's brutal war of aggression. I must say it's exemplary to see how Albania has been actively defending the rules-based international order in the UN Security Council. I really thank you for this clear commitment, and this honors you. It shows time and again that we are a community of shared values. Now, Albania is indeed moving firmly forward on its European Union's path. The screening process that has started is on track. The latest enlargement report that has just recently been published shows all the progress that Albania is making. You are strengthening the rule of law with important reforms of your judicial system, for which actually you managed to build a cross-party consensus. And I really thank you for that, because we know by experience that this is a precondition, but it is not easy. It takes a lot of strength to do that, and it's the right way to go forward. You have adopted new measures to ensure equality and inclusion in your society. Your economy has come back strong after COVID. So these are all very tangible and very visible achievements. And these are achievements in a very challenging time. I'm talking, of course, about Russia's war of aggression against Ukraine, the terrible cruelty and destruction that it is bringing to the Ukrainian people. Russia is breaking international law and disrespecting any kind of UN charter. And we also see and feel that Russia is using energy as a weapon, manipulating the market by that. And of course, we all feel the knock-on effects of the rising energy prices and the unstable security of supply of energy. Now, fortunately, as you've said, Albania is completely independent from Russian gas due to your hydropower system. But of course, the electricity that comes to Albania is influenced by the disturbances that we see in the energy market, the skyrocketing prices, and thus it is also affecting your country, it's also affecting Albania. We have decided in the European Union that the only possible response is unity and solidarity, and as we are in this together, the response together with Albania is unity and solidarity. We are in an energy union already, so we are putting forward now an energy support package for the Western Balkan. We're doing the same in the European Union. It includes, first of all, direct budget support to address the impact of high energy prices that it has on families and businesses. As you've said, there will be 80 million euros of grants. And if I understood it correctly, you have a system in place that is good to support families and small and medium enterprises
in this difficult time. The second part is looking not at the immediate support that will be accessible from January on, but the second part looks into the mid and long term. The support for the energy system. Here we are talking about 500 million euros in grants to invest in infrastructure, energy infrastructure for the whole region. It's going to be channeled through the Economic and Investment Plan for the Western Balkans, and it is already at work here. Indeed, I saw the beginning of the railway that is being built, but for me it's also very important that we invest in renewable energy, because renewable energy is homegrown, it gives us independence, it creates good jobs here in the region, and it is good for the climate. So investment will go into the floating solar power panel from now I have to pronounce it correctly, Vau-i-Deges. Was it understandable? It's okay. Good. The modernization of the Firsa hydroelectric power plant. I was stunned to see that it produces 1/4 of the overall electricity production. And, for example, energy renovation of the campus of the University of Tirana. These are only a few examples, but they show the direction of travel. Now, Prime Minister, dear Eddie, I think once again Albania can be proud of its achievements, because indeed, from your words, but more from your deeds, you prove that your people have shown not only vision, but also resilience. You're on track on your way to the European Union, and therefore, from my part, also congratulations to the fact that on the 6th of December we're going to meet again here in Tirana with the European Council, and we will have the Western Balkan Summit here in Tirana. It's going to be a very important meeting. I'm very much looking forward to that, and many thanks again for the hospitality today. Ngilida Mema, Vision Plus, pyetja e parë për presidentin e Komisionit Evropian. Zonja Presidente, Bashkimi Evropian angazhohet me një fond prej 80 milion eurosh përsa i përket energjisë. Jam këtu. Përveç mbështetjes financiare për energji, në fakt kriza nuk është vetëm energjia, kriza janë karburantet, të cilat kanë sjellur një rritje të çmimeve, rrjedhimisht inflacioni është rritur, pagat e qytetarëve janë zhvlerësuar dhe kemi dhe të dhëna që shkojmë drejt një reduktimi të rritjes ekonomike vjetore. A ka një angazhim Bashkimi Evropian që përveç ndihmës për sa i përket energjisë elektrike, të ketë edhe një fond tjetër për gjitha çështjet që unë përmenda? E njëjta pyetje vlen dhe për ju, zoti kryeministër, a prisni ju tani më që Shqipëria ka hapur zyrtarisht negociatat antarësuese me Bashkimin Evropian një tjetër mbështetje përveç për energjinë elektrike? Dhe së dyti, 80 milion euro, sa përqind përmbush nevoja që Shqipëria ka për energjinë e importuar, dhe janë këto 80 milion euro, le themi një ndihmës që qeveria ndoshta të shtyjë në kohë apo të rriqet përfundimisht ngritja e çmimit të energjisë elektrike me 42 lek mbi fashën 800 kWh. So the response to the energy crisis, which is the main driver of inflation and the main driver of price rises in commodities, and with all the knock-on effects that you have been describing, the response has to be much wider than simply budget support. And it has to be a structural response. Allow me a few minutes to develop what we are doing. And beforehand is most important, we are together in an energy union. So we have already advanced the European Union accession into the energy field, and whatever we do affects us in the same way. Now, what have we seen? We have seen that in the last 8 months, since the beginning of this horrible war, Russia has deliberately cut 2/3 of its gas supply, pipeline gas supply to the European Union, which is round about 100 billion cubic meter of gas. And this has the knock-on effect that not only gas is expensive on the global market, but also electricity that is powered by gas has been much more expensive, with all the effects that you've seen here in Albania, for example, too.
What we have done is, first of all, we have diversified successfully away from Russia towards reliable suppliers like the United States, like Norway, just to name those two among others. We have filled our storages. We are now above 92%, and storages are distributed unevenly among the energy union, but we all benefit from these gas storages. So this will give us now the reassurance that we will make it through this winter, unless there are extraordinary events, but we are now much better prepared for the winter than we were at the beginning of the war. And now is the situation so stable that we are able to look into intervention into the market, which we call capping or market correction mechanism. Not to be too technical, but it is market correction interventions on the wholesale level with the TTF, where that is the index for the prices. And the second cap might be interesting for Albania. It's the influence of the high gas prices on electricity prices. The more we cap that, the better we are able to tame electricity prices. So direct funding support, investment in renewables and energy infrastructure that is necessary, and a structural approach of market intervention to tame electricity prices. That is the trias with which we are approaching this crisis. Faleminderit. Tani 80 milion euro nuk janë pak, janë një shifër e konsiderueshme, ndërkohë që për të përgjigjur pyetjes sa pjesë e të tërë nevojës janë që ne të vazhdojmë të mbrojmë çmimin e familjeve dhe të konsumatorëve, janë 1/6. Do me thënë, nëse referohemi këtij viti, ne na është dashur në total deri në fund vitit sipas parashikimit, duke pas parasysh se çfarë është bërë deri tani, 460 milion euro. Kjo një shumë e kombinuar midis buxhetit të shtetit dhe operatorit të prodhimit të energjisë. Sigurisht që është një shumë maramëndse për tërësinë e buxhetit ton, por është një shumë që ka ndihmuar edhe për inflacionin. Pavarësisht se në ekranet tuaja dhe në faqet e informimit kjo gjë thuajse nuk duket asgjë kundi, përkundrazi, e kundërta dhe e pavërteta zë shumë vend, Shqipëria sot ka inflacionin më të ulët në rajon. Dhe arsyeja kryesore, jo një nga, por arsyeja kryesore e këtij inflacioni të ulët është pikërisht, apo më saktë më të ulti në rajon, pavarësisht se inflacioni s'është asnjëherë i ulët në kohë lufte, sepse këtë inflacion e ka sjellë lufta, nuk e ka sjellë as qeveria as Bashkimi Evropian, është fakti që kemi një mburojë financiare për çmimin e energjisë. Në rast se ne do të kishim relativizuar këtë mburojë, pra qoftë dhe pak të kishim prekur çmimin e energjisë duke afruar me tregun sadopak tek biznesi vogël, kjo do kishte reflektuar më njëherë te të gjitha çmimet e familjeve. Por faktikisht asnjë pikë shitje në Shqipëri nuk ka një çmim të energjisë elektrike të ndryshuar. Përkundrazi, paguan të njëjtin çmim të energjisë që paguan dhe përpara fillimit të krizës së çmimit të energjisë. Ky është fakti. E dyta, e dëgjoj të
të përsëritur pyetjen do ishni dorë nga rritja e çmimit të energjisë. Ne nuk do të rrisim çmimin e energjisë. Se kemi thënë kurrë këtë gjë. Vendosja e fashës 800 kW nuk është rritja e çmimit të energjisë. Është vendosja e një tavani nën të cilin çdo familje mund të kryej të gjithë nevojat bazike, dhe kur them nevojat bazike, do me thënë të gjitha, pa përjashtim, pa pasur nevojë për më shumë. Kjo është e llogaritur. Dhe në mbi 1 milion konsumator, abonent familjar, 1.2 më sakt, janë maksimumi 60.000 familje, të cilat konstatohet se dalin mbi këtë tavan në kulmin e nevojës për ngrohje apo për ftoje. Ky është komplet gjë tjetër në krahasim me fjalorin rritje e çmimit të energjisë. Komplet gjë tjetër. Megjithatë, edhe për këtë pjesë dhe sidomos për efektin psikologjik dhe patjetër edhe për të krijuar një filtr ndaj gjithë gënjeshtrave dhe gjithë fabrikimeve dhe gjithë helmimeve të përditshme të opinionit me të pavërteta që kanë terrorizuar një milet të tërë se do rritet çmimi i energjisë, një gënjeshtër e proporcioneve më të mëdha të mundshme, ne kemi shtyr aplikimin e fashës për muajin tetor, jo sepse kështu deshëm ne, sepse po të ishte për atë që ne duam, s'do kishte fash, do ishin bërë rogat 2 fish, do ishin bërë pensionet 2 fish e kështu me radhë, por këto lidhen gjitha me mundësit. Por sepse kishim 2 parakushte. E para patëm rreshje, jo aq sa do donim, po sigurisht mjaftueshëm për ta konsideruar si krijim mundësie, dhe e dyta pam një ulje të konsumit, që do thot një sjellje pozitive për kursim. Aktualisht po e shohim çdo ditë, për sa i përket rreshjeve s'kemi shumë për të parë, sepse qielli është çdo ditë shkëlqen nga dielli, pra lajmi është i keq, dita është e mirë. Për sa i përket kursimit, përsëri shikojmë pozitivitet. Pra kemi ulje përsëri të konsumit. Nëse do të kursehet arsyeshëm, mundësia që ne të veprojmë ndryshe me fashën krijohet, sepse në fundit fasha vendoset për kursim. Dhe fundit fare, ky alarm absurd këtu neglizhon komplet faktin që fasha 800 kW ka kohë që është e vendosur në Republikën Fqinjë të Kosovës. Ka kohë që është e vendosur dhe është aty dhe pa kushte që t'jemi të qartë. Dhe nuk na rezulton që ka prekur gjithë popullin e Kosovës, përkundrazi, sepse nuk prek të gjithë. Për sa i përket pyetjes që ju bë Presidentës Komisionit, duhet jemi shumë të vetëdijshëm që Europa, Bashkimi Evropian nuk është në kushtet kur ka një shpellë me arë që ka ardhur dita tani ta hapi dhe të derdhi florind mbi gjithë popujt, sepse është dhe kjo, është dhe kjo, kjo është kohë lufte. Kjo është kohë lufte, nuk e kemi zgjedhur ne, nuk e ndalojmë dot ne, lufta është fakt, dhe nuk është i luftë që nuk na atakon dhe s'ka lidhje me ne, jo thjesht sepse na lidh përmes inflacionit dhe krizës çmimeve, por na lidh edhe përmes përmbajtjes së saj. Përmbajtjes së saj. Unë e kuptoj që shqetësimet e natyrës ekonomike mund ta çojnë dikët tot për ç'na duhet ne lufta. Ne na duhet shumë. Na duhet shumë për të vazhduar
të kemi këtë që kemi, lirin, demokracin dhe përkatësin në një familje të madhe e cila është e kërcënuar, familja europiane, sepse Vladimir Putini nuk ka shkuar në Ukrainë thjesht për Ukrainën. Ka shkuar në Ukrainë për të gjunjëzuar perëndimin komplet, gjithë perëndimin demokratik në anën e këtejshme të globit. Ky është basti dhe gjunjëzimi i perëndimit demokratik në mendsinë e tij është pikërisht ndërpriti gazin, 2/3 e furnizimit janë ndërprerë, rriti çmimet, futi në stres edhe nxirin rrugë edhe bëi që të refuzojnë atë që kanë arritur dhe të ndryshojnë mendje për gjithë mënyrën se si jetojnë. Kjo është gjë. Kështu në këtë aspekt, ne sigurisht që thash nuk na mjaftojnë fare ato 8 milion, po ato janë një ndihmë e rëndësishme dhe unë jam shumë falenderues dhe ne jemi falenderues presidentes komisionit për këtë ndihmë. Ashtu si kundër, ne do të vendosim taksën e jashtëzakonshme duke ndjekur direktivën e europiane, duke parë çfarë kanë bërë disa vende, taksën mbi 3 prodhues të mëdhenj të energjisë. Edhe këtu do t'i lutem shumë të jeni korrekt me publikun që informoni dhe mos flisni për taksë për gjithë hecet. Është taksë për 3 prodhuesit e mëdhenj të energjisë në Shqipëri, të cilët nuk kanë bërë asnjë gjë për ta shitur energjinë me shumë fish. Nuk kemi në një gjë kundër tyre, por ata nuk mund të nxjerrin fitime maramëndse sepse ju ra fati dhe ndërkohë ne mos kemi mundësi të mbështesim ata që janë më nevojë sepse kështu na ra fati. Kështu që do vendosim taksën e jashtëzakonshme dhe me paratë e taksës së jashtëzakonshme do mbështesim drejt për drejt ata që janë më në nevojë. Patjetër që janë të rëndësishme dhe ato që tha presidentja, investimet. Dhe një gjë që nuk e përmendi është ajo që diskutuam për investimin e përbashkët të Azerbajxhanit, të Bashkimit Evropian dhe të vendeve tona për gazsjellsin Jonian Adriatik ose Adriatik Jonian, si doni, mbaret nga nisemi, që do të lidh gazsjellsin transadriatik me Malin e Zi dhe Kroacin. Dhe që të tjetë një vlerë e shtuar për vendin tonë. Shqipëria do ketë një periudhë tranzicionit vështirë për të dalë në një tjetër nivel, sepse me investimet që po bëjmë për energjinë diellore dhe me investimet që po bëjmë për pjesën që ka të bëjë me gazin e lëngshëm, ne në vitin 2025 do të jemi 100% të kapaciteteve për nevojat kur është mot me shi të mjaftueshëm. Kurse kur është mot pa shi fare, do të na duhet që të vazhdojmë të investojmë për vitin 2029. Ervin Koçja, 2 CNN. Një pyetje si për ju zoti kryeminist, ashtu dhe për presidentin e Komisionit Evropian. Të dy përmendën fjalën tuaj samitin e 6 dhjetorit në Tiranë. Cilat janë pritshmëritë në ky samit? Faleminderit. Pritshmëria ime është që të vinë njerëz gjithë këtu të zbresin në Tiranë, gjithë udhëheqësat e Europës, edhe se këta të Ballkanit kanë ardhur shpesh. Dhe natyrisht, duke qenë një samit i fokusuar tek Ballkani Perëndimor, të diskutojmë për këto tema, të shikojmë se çfarë është bërë dhe se çfarë mund të bëhet dhe do të bëhet bashkarisht për vitin e ardhshëm deri në samitin tjetër. Sepse tani më është krijuar një sinergji shumë pozitive midis Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor dhe pavarësisht se ne nuk jemi BE, atë na e kanë kuptuar mirë tani dhe
e konsiderojnë me një vlerë të barabartë. Pra, europian këta, europian ne. Këta kanë dhe një B përpara, ne jemi vetëm E, po jemi europian. Dhe fatet në gjërat e mëdha i kemi të përbashkëta. Kështu që në këtë aspekt besoj që kemi bërë avancime historike në raportin mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian dhe në raportin mes rajonit ton, ku Shqipëria ka një rol dorës parë dhe Bashkimit Evropian, historike. Yes, indeed, our expectations are that we will discuss the geopolitical situation. Of course, in the center of our discussions will be the atrocious war that Russia has unleashed against Ukraine and how we can further support Ukraine, because we are very clear we're in this together with Ukraine as long as it takes. I think that the energy topic will also play a major role, and with all the implications that have been mentioned here at this press conference, so as well as topics of infrastructure, as well as topics concerning how to deal with the acute crisis right now. Indeed, Prime Minister, I was listening carefully to what you just said. Of course, in the European Union, the European Commission made it possible for the member states also to skim the windfall profits of electricity producing companies, because they have enormous revenues they never calculated with, they never even dreamt of. So we skim off these windfall profits to give the member states the opportunity to support vulnerable families and vulnerable business. So it's absolutely a mirror. And then I think we will discuss the economic development and actualities at that time that will come. But what I also expect, and I know I will not be disappointed, that is wonderful hosts. And I know it's going to be a very special and exciting summit here. Duke qenë se s'kemi pyetje tjetër për të marrë sipas marrëveshjes me delegacionin tjetër, duhet shtoj edhe këtë fakt që bashkë me gjithë delegacionet që do të vinë në Tiranë 6 dhjetor, do të vinë edhe shumë gazetarë, të cilët i përkasin kategorisë gazetarë që merren me politikë dhe të cilët pjesa më e madhe rregullisht kanë menduar dhe mendojnë që Shqipëria është një vend i rrezikshëm. Do vinë këtu edhe do ikin me të njëjtën mendje që ikin të gjithë kur e shohin Shqipërisë, që Shqipëria ka vetëm një rrezik që të bën të dashurohesh me të. Natyrisht, këtë rrezik e keni kaluar ju edhe prandaj e keni humbur dashurinë për të. Shumë faleminderit.